Po ankohen se është faktura jashtë normale se madhe, 390,53 cent për një muaj. Pa nuk keni harxhuar çka rrym për një muaj? Nuk besoj që kom harxhu, edhe nëse kom harxhu, unë rrym shumë në asit qmimi, dhe më thonë i faturës është shumë i nalë. 390 nuk përballohet për një muaj, kurse si nuk përballohet, heq. Edhe është puna që unë jam një konsumator i rregullt. Muajin e kaluar kom harxhu ndoshta njajt, ndoshta ma tepër, edhe më karë 209 euro. Këtë muaj, një janar, dhe më thënë, më karë 320 euro. Janari u konë, unë e sajdi, ma i nëzitë, se sa muaj i djetori, i 2012. Qa kjo punë, kështë dhe nuk e di. Po në kitë muajnë ka orë 35 euro, muajnë e kalumë 19 euro, muajnë që shkoj 60 euro, do të thotë, nxemjet i ka me dru, një kompjuter, një televizor, një bojler, diçkas nuk është ka shkon. Ose në qatë shpi që jemi në dy katë, poshtë e ka margjën, a i gjithë mund pagun 50 euro, është veç me gru pa fmi pa kur gjë. Ka bo ankesë që saherë në kekë edhe prapësht. Dhe do t'i merë një penzion 45 euro, pagun 50 euro rrimë. Na ka nërë 130 e diçka që ashtu. A 60, 70 dimnit, 60 vërf, 40, 50 kena pagu. Se këtë me pleni i kena, shumë i kërsim. Pej 140 dhe e kanë bërë 330. Edhe një i takë, edhe ma pak, s'ka posë rrimë 5 ditë heqë. Pa rrimë heqë në konë. Sa është diferenca e qmimit? Muj me thu, dikun të rrimë 45%. Pej 28, 12 muaj, dhe me të pensin të parit, me kanë quen, rrash 128 euro, pa hargju kur rrimë heqë. Këtë ma kanë quen, pa është alë 480 euro. U desh me i paguën sot, po është ka nuk di. Pa i kom dalë me protestu se është në pyti ardhëmëria jeme. Jo miri, nëse sot më rrima, po më vjen dy fish, ku me ditë mas 2-3 vjetëve sa ka me marrë rrima. Me rogën që e marrë unë, se dhe punoj, unë së muj me amri, a me pagu rrimën, a me ushqy vetën mas pare. E plus asojnë të ardhëmën kur kryoj familje, gru, fmi, që kjo është shumë e thjeshtë. Do me thonë mendimi jem është po vjedhin, po kush po vjedhin është nuk e di.